më dihet vërë se shteti gjithmonë, gjithmonë shteti këtë fajet i ka. Kërkush të tërkush, qeveria, njerëzit i kinë, pa punësi, pa përboj, pa kur gjëheq nuk kanë perspektiv për që ta dhe i. Pa duhet me qëllë venet punës, me investu dikon, me investu në fabrika, në punës anë, me qëjtë njerëzit pak. Rive ju kësha thonë rreni, rreni pritni në ashtë a vjenë dhe ditë më mirë se së dit. Ska në rrugë, ska në kërgjë qyme për nëme, dhe që nëra, tërë, me jo qeveria, poplë të mërduhe me qitë, dikon që dhe për nëmë për rreni, me dhe që nëra s'ka kërkon. Që ka sa fulle dhe të më pagu 50 € në cu e di, jo të në cu e di, më sërë shënë në vendë, ati është ma shtrem, shumë flenë për kontenira, shumë flenë, shumë hjekun, për gjithë që ka hjekun. Po së është mi mil shuvanën. 30 vanën për kushte më të mira. Fajtur s'moj me thonë, e kjo kriza është njerë për njerë e gjithkonë, qeveria është të mundu, po mundësia është aje që është. A du të me punu për tri, du të ma shumë me punu. Që dhe thëmë, i shala drejtohëm ka hëma mirë. Politika apo kushtë tjetër? A du të me ndryshu politika që mos me i këtërit? E kushtë me ndryshu, vishë dekmit? Ku ka gjallë për menon që jo? Yes, besoj. Pse? Ku di gjallë? Trive, pas kam sa mja thanë, pas patën bështetit të politika, është si një fëmi të lindje, edhe mos të ketë një print, është e një të gjama pësëm, mos me shu venin. Po pas patën ku me jetu, normal s'ka në shu venin edhe. Edhe unë kam shu venin, për shumë, kam marrë në Shqipëri, ka 22 vjetë që jetoj është a shtetit, e më duket vetja si më burg. Një Shqipëni, s'ka punë, s'ka të ardhme, s'ka si sen. Qyteti s'ka i park, nuk ka, ku di gjama, nuk ka aktivitete fizike, nuk ka puna jo, nuk ekziston. Punë për mbjetes, si në luft. Faleminderit shumë zotë. Po ja u kona rrugën më të madhe në perëndim që po shkojnë atje me morë, këtu slube geniset. A janë kushtet të me jetu këta? Po që ta shumë të mira. Ma mirë së konë kur pej që është për mua Kosova. Trive me unë që kryet me punua këtu se mirë është ma mirë s'ka kërkën. Po që vëja vëkosh. Qa duhet me bo qeveria? Qeveria duhet me qelë punë, me qelë vende, me vende punë dhe këtu, edhe qa jashtë të jabëshe, qërë, qëtë, një mirë një gjerat e jemja, edhe s'ka kuqe. Një mesaj të rive këtë hanë, vetëm shkallon, no? Mos dhe një jashtë, mos të hërë një shpesën, se ka edhe këtë përësën.